Vazhdojnë përplasjet mes këshilltarëve të VMRO Dobëmanesë dhe kryetares së komunës Tetovës Teuta Arifi. Edhe në seancën e radhës të këshillit të komunës Tetovës janë shkëmbyer akuza dhe replika mes së tyre. Ka qenë koordinatori këshilltarëve të VMRO Dobëmanesë ka theksuar se Teuta Arifi nuk e respekton marrëveshjen e partnerëve të koalicionit për bashkëqeverisje në nivel lokal. Dua ta pyes kryetaren se deri ku janë punët për vendosjen e pllakave të bekatonit në pjesën e vjetër të qytetit, deri ku janë punët me rrugën Blagoje Toska, deri ku janë masat për ndotjen, që qyteti jone ka epitetin qytet më i ndotur sa i përket deponisë afër zhitopologut. Meritojmë edhe ne dhe qytetarët përgjigje konkrete dhe të realizojmë atë që e kemi premtuar. Deri ku është iniciativa për ndërtimin e kishës në pjesën e poshtme të qytetit? Falenderoj kryetarën që ka pranuar një pjesë të këshillit iniciativ. Deri ku është realizimi i punëve për ujësjellsin e Tetovës, si një nga problemet më etike të Tetovës, tha Jovanovski. Në ndërkohë, kryetari e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, ka thënë se nuk do të hyjë në debat politik, sepse komuna nuk është vend ku bëhet politikë dhe projektet që realizohen nuk i shfrytëzojnë vetëm qytetarët e njerës apo tjetrës parti. Ajo ka thënë se të gjithë ata që ja duan të mirën qytetit, ata e dëshmojnë se ma të e përkrahin dhe se angazhojnë për burime shtesë nga bugjeti qendror, kurse tjerat janë fjalë boshe dhe marketing politik. Të gjitha projektet që ne i zhvillojmë këtu janë projekte të qytetit dhe nuk mendoj se qytetarët duhet të vendosen në situatat të identifikimeve nacionale e kështu me radhë. Sa u përket objekteve fetare, nënvizova edhe njëherë, se nuk janë partit politike, as komunat, ato të cilat meren me ndërtimin e objekteve fetare, në këtë rast kishës. Prandaj edhe mendoj se qyteti i Tetovës ka përparësi tjera dhe probleme tjera, duke filluar nga çështja e madhe e ujit të pishëm në të cilin punojmë, nga çështja e madhe e rregullimit të çështjes së mbeturinave në të cilët punojmë, nga çështja e infrastrukturës dhe çështjet tjera që lidhen me ajrin ambiental në të cilin së të gjithë së bashku duhet punojmë, kështu që prandaj mendoj se unë do i përmbahem kësaj logjike dhe jo logjikës partijake të debatit në këshill, për arsye se mendoj që ashtu siç dëshirojnë, domethënë, ta vendosin këshilltarët e kësaj partie, mendoj se nuk i ndihmon Tetovës dhe mendoj që nuk është e nevojshme që qyteti të sakrifikohet për pojena të vegjël politik të partive politike. Ndryshe në seancën e sotme të këshillit të komunës, po ashtu janë ndarë mjete edhe për rajonet e përmbytura në Shkup me vlerë rreth 1 milion denar.